Për fat të keq, ende ndihemi dënuar nga e shkuara, por më takon ta kapërcej gjysmën e jetës së mbetur peng në çengelin e diktatorës. Sfida më e madhe për një individ që jeton në një regjim totalitar është mbetet njëri e të mos bjerë prej makinës e pamëshirshme të diktaturës. Figura e Urimelezit, si një nga të mbijetuarit e terrorit komunist, vjen si simboli qendrestari të pamposhtur dhe dëshmon dhunën, survejimin dhe torturat çnjerëzore që ndodhin në burgjet e diktaturës. Kanë kaluar më shumë se 50 vjet që nga momenti kur Urimelezi do të përjetonte një kalvar të gjatë persekutimesh, torturash, dhune, nga kampi në kamp, nga burgu në burg, për 26 vite me radhë. Mes gjurmëve të këtij kalvari, jeta e tij do të shënjohej përjetësisht me humbjen e shikimit, duke u dënuar me verbim për gjithë jetën nga xhelatët e diktaturës. Urimelezi, pa kohë më parë, ka siguruar dosjen e tij pranë autoritetit për informim mbi dokumentet e ish sigurimit të shtetit, të cilën e kërkonte prej kohësh me kureshtjen legjitime të kujdo që e ka ndjerë survejimin gjatë viteve të diktaturës dhe ka provuar edhe burgjet e saj. Në këtë intervist, ai për herë të parë ka bërë publike emrat e bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit që gjenden në atë dosje. Unë jam Urimelezi. Lindur në datën 23-4 maj, si pas thenave të prindive, se atere data tjes nuk registrojnë se mos ne muslimante. E kuptoj. Kam lindur në Floq, Korç. Në ushtar, jam mobilizuar me datë lindjen 10 korik 21, 1221. Se kam 4 datë lindje, mi kanë ndryshuar datë lindjet gjatë 2 arrestimeve. 4 datë lindje më kanë vërë. Por, datë lindja që jam mobilizuar ushtar është 10 korik 1921. Në moshën 18 vjeçare, Elezi ka kryer shkollën e instruksionit në Gjirokastër, ku gradohet nën oficer, dhe ka qëndruar gati 2 vjet në ushtri së bashku me shokun e tij Ekuran Shyti, me të cilin ndau edhe planin e Aratisjes. Në ushtri u takova dhe me një Ekuran Shyti, jam rritur me te, këtu i ka pas shpita, rritur me qira. Atje dihet se që sistemi ishe, sklavëri ishin të tërë popullit. Unë kisha shumë, që të është, me disa, me komandë brigas, me komisarin, me kisha afrimitet shumë e ta. Mjep në ata, ishin shumë jesë të ndërruar. Komandë brigas ishte Mojsi Elezi, komisari ishte kolonel Fitim Valili. Edhe i shqipja dhe ata që ishin shumë të pakënaqur. Sidomos kur prish me Bashkimin Sovjetik. Ishi të gjithë të pakënaqur. Edhe këtë bisedë me Ekuranin. Sëri e këtu thamë, në së fundi vendosëm të arratisëshëm. Vendosëm të arratisëshëm nga ushtëria. Mi por, sa vendosëm njerë se në dha mundësia, thotë Ekuranin, Urim thotë, nuk bënë thotë, aqë me tepër, unë jam arratisë kam bërgastë. Ti në në oficer, thotë. Po vazhdojnë edhe këte me këta këtë sigurimi, këtë dërët tash. Atër kur lirojë, ti do lirojë për para, unë më pas, po kur lirojë është ti tash. Do arëtisim për asyje se në duke e rende, ishte vërtet dizertim, ishte për, edhe sot e kjoj dizertim. Trati, ajo ishte trati e vërtet ti një nga ushtria, edhe sot shu e kjoj këtë. Trati, edhe vendosëm këtë kur të lirojë. Mundësis në udhanë kërë u lirua. Pavarësish kësaj, a i vazhdonte,
mendonte se jeta në Shqipëri nuk mund të ndërtohesh e lirshëm. Vendi po zhytej në varfëri dhe po shkonte drejt izolimit, ku e vetmja rrugë shpëtimi do të ishte arratisja nëpërmjet kufirit. Një arratisje që do të mbetej në fazën e tentativës, ku pasojat e saj do të ishin tepër të rënda dhe do të peshonin për gjatë gjithë jetës së tij. Në Greqi, nga Greqia në Amerikë, unë do shkoja ke dajva tim, Alizot Zyfer Floqi, në Popot 375, Maston, Ohio, USA. E kërën do vini ke dajva i ti, e ka nga Kolanesi, se amaj më themre. Roberti do vinte në Itali, ke njerive ti se amaj më themre. Adresën asë emre. Durimi do vinte ke dajva i ti, djali zhëgjate e Koranit. Edhe me atë jam rritur. Në Amerikë edhe ajo. Mi po, së në dha mundësia, së në kur janë kushet, a shumë anë punës. Edhe më së fundi, ikëm të pa përgatitur për arsye se Roberti kishte folur me tjerë dhe kishte rënë në vesh sigurimit. Edhe unë nisëm. Po edhe ne muar vesh se njifë këta sigurimit, letë vesh i civil ata, ne njifënit. E muar vesh që ishim në Krimea, që po na vëzhgonin, po na ndihin nga pas. Edhe unë isëm pa pregatitur. Unë isëm. Sa të në arrestonin e dëmë, unë anja plumin 100%, edhe kur anë i për dojë antë. E tha më mirë të ishë, se sa. Dhe të nga vrasë i rrugës. Edhe unë isë. A ditë, zunjë të borë ishte 26 të torë, 25 të torë. Ora 8 darkës, ishim i krime, në 8 unë isë fiksë. Sera ishte një orë me lavirës atje, ja bëri tangë e pamë, shpet ikëm. Ikëm, të borë, mjegu, qamet, në zumë, në Nikolici. Ju kapën? Në kapër, me qenë, me ushtarëme. Që të tërkosh kapjen, unë basë, se jam i dëmëtuar edhe nga fraktura në kokë, e unë basë, nuk punon të ruri, ku kujtoj e tjohë. Më mirë të lemë, thua. E kam shodë në liber, shkurtimi ishte në liber. Nuk mundem t'i tregoj. Jam dëmësuar nga neva shumë. Në kushtet e trajnimit antihuman të përbuzjes, dhunës fizike dhe psikologjike për urimin, bëhet gjithnjë me vështirë rëfimi i historisë së tij, ku që në piknisje do të përballej me egërsinë e xhelatëve, duke nisur kështu udhëtimin që do e çonte dal nga dal drejt ferit komunist. Ata ishin e gësira të tërë, për edhe ushtarët ishin e gësira. Vetëm një Ibrahim, në lofësiri, atë si arroj ati, a Ibrahim nga tropoja, i mora vesh me disë pisevë dhe vetë, ke bërë shok me shok. A ju, ke njëzishë, në bindë, po, ndryshë në bindë, e mo i thoshe një, tjetër mos moro, se vdikë. Kurse një, majori, thoshe, shoko majori, ati ku i binte Kuranit, këtë gishtë të dorës djath, këtë gishtë, se kishte. Se ishte me përliqe, po i thoshe majori. Ate kanë të fiksuar. I binte me thupër e Kurani u lërinte. Pash, dorëja do torturat. I thash do filmosë, se dytë tje këshin filmosur, Roberti Kurani do arratisemi. Neve thamë ja, zdo arratisemi. Edhe do vinë kënë sapet i thash. Mi po e pash, thash, të me qëllë e ke Kurani, thash, ta filmosim, mos në torturën, në avrisë, në bërë një qabdoni, vetë në torturën, mos në torturën me. Edhe ta filmosim. Do filmë, po, i thanë ati, majorit. Shuk shuk, po tha, bjene qenin këte,
Më marrën e mua më shkojnë e kueshe, kur anë shtrirë, kuj binte. Të tjerë ishin rrethuar shumë njerëz, si mbaj mend, nuk e dija. Ku u bëra? Me shpresën se do të shpëtonin nga duart e kapterëve të postës, të cilët deri në atë moment kishin ushtruar dhunë të pashembull ndaj tyre, vendosën që ta pranonin arratisjen. Letrën e firmosën, por torturat nuk pushuan. Urimi tregon se rrugën nga Nikolica deri në Dardh e kanë bërë të gjithë në këmbë, dhe her pas here rëzoheshin edhe çoheshin sa e ranin ndonjë shkelm apo grusht në çdo pjesë të trupit, përndryshe zvari të rishnin. Sa mbritën në Dardh, i kanë futur në një makinë të madhe ushtarake, ku brenda saj dëgjoheshin pafund zhurma lëngimesh dhe rënkimesh nga të arrestuarit që ishin atje. Firmosëm të dy, edhe unë e Kurani do arratisëm. I thashe e Kurani, firmosë e thashe nuk dohet me. Letë në vrasë në labeqo, po me. E firmosëm, në muar pasaj, ku e di unë, në basa orësh. Më kem nga Nikolica në Dardh, në hodhë më kokë, ku e di unë. Gjaketa, guverta, se di. Se në bini kokës, zinim ku shkelim. Unë i pari, Kurani i dyti, i Roberti i treti, Durimi i katërti. Këto i mora vesh, ku mas u dënuam, edhe u takuam në burg. Se zdisho që bëshem rapa. Vinja në abini me shqilma. Në Dardh. Atje në ipën makinë. Me muarë atje për kemë, për koke, me plasën. Ipën ushtarë, ipën mu. Edhe një qenë aty, si që më tha shokët. Gati, gati, për sa më e mente. Mirë, tha, lipi njeri, oficer ishte, si pa shokëve. Hipi si pra, një spondë, mi hipi mua, kush është ta filani? E të gjoba po, ca nga Afrika ndovë ta ca, zdo janë nga vinte zari se mbuqisin veshët. Ky i thanë, ti e me thama, po ta shumë nga, mi pi sipër. I ka në të botë, nuk më bajmet, vetëm këto mi thoshin shokët, ku dënuam. E Kurani kishte fjetë e kemës këtu, të dy, nga telat e mi, kishin njërë në koskë, në kemë. Pritë në atje, sa pritë nuk e dinë, nëse në i makinë, korqë në quen batalionë. Të mbrojtjes. O tje e ushtarë, kush i mbanë mendë, kush i pas, shif janë, po si pas shokve gjithmonë. Fletë një me uniformë policie, me gradë major. Unë isha ullur, e kuran se maj mendë me kem a ullur. Kush është filani? I tha shokë ta, una se maj unë. Ja, Muzaffer Lezi, qare keta? I, qa ke vëllë Muzaffer? Vëllë ata që ka. Ja zbarë dhe ta, po më kapi këtu, më arja ty. Ja zbarë dhe, po tash, asë ja zbarë dhe, asë janë dziva tash. Më fut, dodi një kolonel. Nga kuksja, nga tropë, nga veri ishte, o shkodra, nuk e di. E kapi atë, 2 metrë më thanë shokë që. E të roqi, e kapi nga mrapa e të roqi, e shtyri. U përë mujë, meni tha shpet në degë, sa i desh me vriste, majori, me uniformë policie. Na quam degë, isha në makinë, shokët nuk e bajmatë, po si pas thaneve gjithmonë në burkë, ku dënua, i kishë marrë, i kishë futu brenda, në për qelira. Mua në makinë, me mua me plasë aty. Me futu në i dhomë, se di. Pa aty një, mjërësh, gjahila dynjanë. Një vetëm major Agosin dhe kapiteni parës, saj qa parës atë rrinë civilam shumë.
pagoja vinte edhe në floq. Ka arrestuar njerëz, ka torturuar njerëz në bodrum shkollës. Edhe këtë e njifja mirë. Ishte me grad major. Këta dy e njofa. Nuk e disha mbenë. Ja, nuk e mbenë. Edhe Petroja, edhe Agoja. Po Agoja më shumë. Si pas fjallori u tyve të të liqu, përmendem në qelin e i zetë. Nga e dikti i zeta, atje më binte një derë, një kam në derë, bam, bam, bam. Një zeta, një zeta. Përmendem, dëgjoj, bam, bam, dera. Një zeta, një zeta. Ta shku jam, shbetë shu. Mbledh vete. Një zeta, folë mu. Shte, qatë flisja, thosha, ku jam. Mor një zeta, ku jem, folë mu. Lëviz. Lëviz mu, në qohë mu. Mo lëviz kokën, që. Lëviz kokën. Kaj desha ta. Iku më la. Se api derë, derë nuk e apte polici. Derë në apte vinin oficerojës, kur alëshonin në banjë. Plot 20 ditë, urimin e këshim bajtur të lidhur me ekura brenda në qeli, as e tuesi, as pyetje, as gjë, në izolim të plot. Trupi ti ku ndërmon të njerë të laktarshme nga gjaku në robat, që nuk i kishtë ndëruar që nga dita e arestimit. Deri sa erdi momenti që për balë e mbi kokë do të kishtë gjelat, presione gjithfarëshe, akuza, provokacione që të pranon të atë që ata donin, goditje torturat të tmerrshme, pas një lajmë nga familia, fyrje e sharje nga më të ndyrat. Fjallorin je që një luft psikologjike të meshme. Ha, vini në shpi hanin, se unë jam shpi, ka qenë shpia ime, baza e luftës, me plak e ja oqen, kur është të vonë brenda. Kur futa unë, ja oqen plakën. Edhe, vini në hanin në shpi, e më shanin. Unë revoltosha, nuk ti qërë, thosha se më matë, po, të të shanë familjen. Të vetaj, të pije dhe të shaj. Besoj nuk mund të aduroj njeri. Se shaj thoshe nuk e di. Së më kujtojt. Edhe me fushin me një shkop, po atë shkop në kam parë edhe në etusi, në Rizashehu. Po mua së më ka rraur me shkop. Ka rraur e Kuranë. Mua më binin me që më dhemte shumë. Ishte një si kam gjiku atyre i gjambazve që mbarën të kuaj, Jusedin i të vejlë. Këte vite i olë, këte pak i trash, këte ishe i olë sa gishti, këte ishe mi trash se gishti këte. Si dhe 56 pondë. Kur më bini një qafë, se i kisha qafë në shëndoshë, më bini edhe në trupë, të ngjishe për trupaj, kur ta ikin. Ajo ishte torturës me dhimjet meshme. Shkopi jo, shqelmat, grushtat, jo. Të pite të fikë, pos, në Biruz e kisha trupin nga kopë, nga kam zhiku, i thoshin ribi kujti korqës. I thoshin ribi kujti korqës e digjonja atje, me ribi në kujti korqës e kur më binim atë, kërcenja. Edhe binë atje ku të kërcenja për pjetë. Nga dhimjet. Aty të binin. Këte ripi ku që i korë, sa ishe i zi. Se i shuarin në shumë? Ma të regovi Rizashehu, kapitem. Kam qef të atakonja Rizan, Agosinë, dy poliste brendshëm që benin, benin ofiseroj dhe vinë atje, Odon dhe Gjakon. Kanë qenë të sigurimit. Që nga dita që ka dalë në etuesi e deri 3 muaj që qëndroi atje, Urim Elezi ka provuar në trupin e tij të gjitha format e torturave që përdoreshi nga etuesia e kohës, për të cilin nuk dije se kur do të sosnin, pasi sapo kishin filluar.
Me sërfimeve për torturat, Urimi kujton me shumë të merë dollapin në Katëpar, pran Arkës, ku linin plehrat të burgosurit. Ai tregon se, pasi e godisnin, në çdo pjesë të trupit për të pranuar akuzën e tyre, e merrnin 2-3 veta, e lidhnin këmbë duar me zinxhir dhe e shtynin brenda në dollap, ku trupi i tij qëndronte i palosur për një kohë të gjatë, derisa xhelatëve tu plotësohej doza e kënaqësisë së poshtërimeve. Dollapi ishte, më kujtoj njerë në shkallë, brenda në qeli, në pangjitu shkallët, në kati parë, ku ishin birucat. Edhe më sa më kujtojt, në shkallë, atje pash arkën e plerave. Nga policët, asë njësë ka ma pjesë në tortura, vetë më aliti. I thoshin aliti Sanijesë. Edhe zënë e ti e njoha, se kisha atje në qeli qëna bëndë aju, në provokante. Edhe, si more, arrivi Bozdovecit, rezistovi 6 orë, bre, e të shara fyrje pasaj, filoni. Druja së gjë, për mua, nuk duha të tërgoj heroizm, se s'ka heroizm tortura, unë bellojt një njeri ju. Po për mua, aj të thuj me dru, e me grusha me shqelma, nuk është me karakter dobet. Druja ti në toska, mua ku me rifrin, me e guzim, së ndjenja fare, iqë, besha si ata përbindsh, druja, kjo është druja, ku e di, disa e kanë të merë, unë nuk e kanë. Ma futin kokë në ujë, se më thoshin, kishin të janë në shpi. E më thoshin, do të bëjmë të thua që të ogovari. Jo, sa gota qaj ke pirë në ushtri, ka ushtirë partia, këtë jo fjallët e tje, e tyre. Që të ogovari, së të ozogu, i thoshin. Për të goditu, më kanë thyrë dhe më të poshtë, më thoshin, në kafshonë. Këtë jo, mundet të kemë kafshuar. Po të jesh lidhu, kemë e duar, ndofta edhe mund t'i kem kafshuar, nuk e dim, se maj matë. Edhe mi thujen dhemë dhe poshtë, komplet. Një akte se maj matë. Lartë asne, mi thujen se kafshonja, valaj si pas tyre. Edhe ati me futu kokën, një erë dy, isha shtrirë. Ku me futu kokën, ishe aliti. Edhe aliti, dy nga Tirana, Agosino për të Tasalari. E umba, këti unë nuk e di, për e sho vete shtrirë, dhe gjoj zhurë. Këte e kam edhe natën, më deri shpesh në edhe. Sho këtu, britma, urim, urim, e les, dikur e urim. Sho këtu, në këte faqe, në pjesin mes natës. E sho, ngrej kokën, Agosina. Ishte kemë Agosinës. He, fletëron në mari. Po, i thash. Me zëtë me ku, po, i thash. E thash. Po kërcenin. Agosina kishte një dru, si do kajti gjatë, që ndishte të talashin. Edhe futa të linte edhe që ndisin sa shumë, kishtë atyre. E ndisin me talash, share. Kishtë atë ndorë, edhe kërcente. Zgjidhin i tha qenin. Edhe ta firmos. Vajta ta firmos, do ta firmosja. Dhe tha një penë jeshile, njërë bari. Këta se arroj se na epnin, na blinin në Burel, edhe më binte prositin. A e sinin kas me qëllim, gjithmonë binte ajo pen. E thyenja dhe, se shkruanja. Shkruanja, ku na leonit të shkruanim. Shkruanja. Vetët afirmos, në zgjidh,
atje në tavolin ishte një peshqir edhe o shmarë i thonë, më kështë dërgu nëna. Këte se kam thënë do njerë duket. E ka bedhë më rakë, kaqë. Në tavolin. Tha një limë të ajtë të mledhë mendjen. Jo, tha Gosina. Ta firmo ata Tiranës. Njerë nga ata ta le taj, more. Shoku ako le taj, tha. Jo, jo, tha. Të firmos pa taj. E vajta të firmos një. A Gosina. E tha ne të bëjmë. Pasi kishte kaluar një varg të gjatë ditësh mes torturash në hetuesi për urimin, erdhi momenti i gjykimit. E priste një panjore madhe, brenda së cilës do të kishte parandjenja të këqija dhe një ndjenjë trishtimi për atë që do vinte. Gjyqi do zhvillohej përgjatë dy ditëve nga gjykata ushtarake në Korsh, ku do i brohoritej me aq zell fitores ndaj armikut. Të gjyqin çfarë të themun, na dy ditë. Na meni në orë 7 mëngjesit, ato ditë që na bënë zgjimin gjithmonë mbas orës 7 e gjysmë. Gjellën na jepin 8, pa vajtura 8 na jepin e tërsi. A ditë, ape dera, sho me e kurën duar. Isha rëmë, ku ap dera, që o tha, demka, demka i thoshe, përgjegjë si birucave, ishte egyptian. Me kërë ndorë. Që o tha? Po thash, dorë, po thash, unë jam rëdhë se, ku na arruani, na vini nekurat, mrapa. Po thash, përse thash, me e kura se unë. Jemi rojtë, o thash nërë jashtë. Jo, jo, tha. Hajde, hajde. Se do e shërëvim, tha, në ndotë litarkën. Që përvim, thash marë? Që përvim, e unë ba? Që përvim, thash marë? Në ndotë litarkën, tha. Do dash një gjyqë, ku tha një gjyqë. Unë grita, po, unë bësheta për morë. Si më bani kemëtë. Ku vetë në makinë, shodurimin. Atje. Isha bërë, te levë, këtë diu. Durimi aty, me i pjaliti dhe i pi me automatika me pushku këtë di. Me plasi aty. Durimi thot, mbitë bre me thot se nuk të të pushkatojnë më s'ki me rakëtët. Në gjyqë, kërë mbjesë, derisa erej. Tërë ditë, ditën e parë, na pyesin. Ato që kemi thënë e të si. Ditën e dytë, prapë. Ditën e dytë pasaj, në bazë dite, thëritë në dëshimtarët. Kësë kishe gjyqë të apur, gjyqë të mbyllur, ishin vetë njerëzit e familjes. Por në bëri përshtypje, komandoj post, u utua kuna pane, ishin berë, u utua, me më fjalë, të regovi ke qardje, pa ma shtisë që bërë një post. Kurse, kur thrinë, e aqë, të regovi ke qardje sa e umbi. Këthe nga ne, më këthe këte i thoshtë e mi tatë Kosova, koroneli, këta një, këthe më këte i thoshtë, aju, këthe shë, prapë këthe nga ne. Me fjalë zinte se që fliste, kurse kur fute e sati, nga kamenica e Sad Bezati e ka ndërshuar në mjemi. U zotë asë janë goj, po. Aju mi ka nga smuar e vlezë, mi ka provokuar bashkë me tjatin. E ku do la unë i lirë, punon të mi njerë, punon një kushin të mi njëzë të mi, i nga smuar të i provokante, se nuk do ta thosha, se ishte në gorë tani. Ku zotë asë jemi një goj, po i thash, i të goba bërë të vindet, kërën të falë, të ambyllë. Aju sari, po,
thoshe fjalke si takoni njeriu me zemr. Ai serbes për emër të Zotit na bëri përshtypje shumë. Shumë. Sa dhe kryetari gjyqit Mitat Goskovs, kolonel Mitat Goskovs e pyese sa i tha përgjigjo pyetjes si tha të bëneve tha vigjilo, vigjilove këtu, vigjilove atje tha se kështu thash, unë vigjilova thash kështu vigjilova atje, vigjilova kjo se ku ne kështu par serbesa pandaj te këto i revoltuar shumë e kjo që dëshprimin i gjyq me shumë i esatit pse të flisja shumë pashatarem 10 minuta jemi larg një tjetit rritur bashkë. Nën akuzën për tradhti të lartë ndaj dheut, Urim Elezi dënohet me 20 vjet burg. Gjatë këtij dënimi, ai ka kaluar nëpër disa kampe dhe burgje, ku fillimisht ishte në uzinën e superfosfatit në Laç, më pas në Elbasan, prejandej në kampin e Fushkrujës për të qëndruar pak muaj aty dhe për të zhvendosur përsëri në kamp burgun e Elbasanit. Në këtë gjeografi kampesh, Urimi na sjell kujtimet e tij, në të cilat përshkruan së pari cfilitjen fizike deri në skajshmëri nëpërmjet punës së rënd të sklavit dhe së dyti birucat e rakjes ku derdhej dhuna e pamëshirshme mbi të. Ky ishte itinerari i tij, derisa u vendos në burgun e Burelit ku reflektohej feri mbi tokë. Pasha me dënua. Sa vite? Unë 20. Vendimi. Pashu kërkua ndesh. E kurani 15, Robertin duke 13, Durimi 12. Për sa më kujtohet, se si marrë më të mirë. Pasaj, ne të tre mua e kuranin Durimin, edhe një 15-16 të tjerë, na qonë në Balsh, në Laç, në uzinë e superfosfatit. Sa qëndruat në Laç? Ati ishte kam pune. Bënim me kazma lopata, puna mallaqe. Po, në u duke vështirëse, burg, si do kjo, të rinte polici, më bandë dy ekura, nga mrapa. Po mos bënje normë, po që normë? Ata shkërkojnë normë, të lithe. Po unë punonja, kisha fizikë të mirë, nuk u për qërtje pune, ja, së më ka thërë kush. Po, shok të lithë, i ka lithë. Nekur, se bërë do të normë. Po ushtimi ishte në krasime të tjerë. Po dhe puna krasime të tjerë, në kampet të tjerë ishte lullë aty, lullë ishte. Të burgosëm, sklevër. Po ishte më ndyshe, Laçi. Pa vazhdimisht unë vojta. Vojta shumë, kam bërë biruca. Në një rast, isha me Kuranin në birus tjetër. Unë kisha birus dy veta, një nga Shkodra një. E Kuranin kishte Pjetër Arbnori, një nga Delina. Vinda Zbilamqa, i thoshtë të firmos Pjetit. Erë, jifte, tortohote me një Recep oficer, një fytyrëzia, edhe një Gjako Ramadani, një policë. Mua më lithin, më rrifni, vete Azvi, koloneli. Se më thoshtë të pastosh makinën, vete për këte. Thash, unë punoj, thash, sa për 5 veta, si tha? Për 5 veta, po thash. Vetë kolonel Azvi Lamqës, ishe me shoferet tia. Se shofrej më thamua, demire thashe, pastroj makinë. Qa makinë pastroj thashe? Jo. Edhe a i vati thasë bilam qësë. Ishe provokim, se pastroj thashe. E me fundë birus pasaj, me rrifin me ekura. 30 ditë. Ekura 7 ditë milan. Nga Laçin Elbasan, are në mori këj, thashe,
vet koloneli me Elbasani fushkruj. Atje ishte kampi ordinerve. Na çuan një 400 burgosur. Ishte një 4-500 ordiner. Na çuan edhe. Edhe atje. Mua lek bejon është gjallë. Agron Kala ka vdekur, Agron Kala. Kujtim Luzi, Bajram Dervishin është gjallë. Na të rritin komandë. Një policë se kuran, një... Më provokoj. Ja ktheva. Desh më godiste. Se godita. Se... Së më goditi. Edhe në të rritin, komisar, Vesnik Qoma. Ishte natë. Nuk e di, vajti kush vajti. Nuk e di, se më mëte. Unë, më mëte edhe Agroni nuk vamë. U e ardhë policë ushtarë, na muar me dhu, na u hodhë. Na marë të dekur, përmendemi. Unë varur për shpatlo prekura mbrapa në një qenje trup kaqë. Aty ishte briket, që mirë briket kështu të vogël, që gatuanin për neve për ushtarët. Kurse Agroni ishte në nëntërprojë përbalë me një 5-6 metra, lidhë për shtyllë betoni. Aty përmendet, edhe... Mi do them, ardhë vjeni policë, me pa ekurat, mi tundi njerë këshu, më ratë fikë përmendet, edhe iku, një gjahil. Iki mor ekurat është, do t'i ekta, se nuk ka makin me tullat fyra ta këto. Në kishtë eren me tullat fyra, unë se pash po, më tha Agroni. Në këtë kohë më foli Agroni, blithë më nëmendje tha. Ushtari Sipër, ju matë me armë, fole me tha të rashë. Kaqë, birus, 30 ditë. I sot dhe këta birus pasaj. Barjamin, Legbejon, Kujtimin, Ibrahim Buzin, 30 dite. Qande e pasan Elbasan, Elbasan, Burel. Më 7 qershor, 1967, do ishte ballafaqimi i parë i urimit me burgun e Burelit. Një burg që mishëronte frikshëm banalitetin e së keqes, ku të burgosurit degradoheshin nga dhuna e egër dhe e gjatë, nga uria, nga dëshpërimi në gjëra që nuk ishin as trup, as shpirt, as edhe një fizionomi, mbi të cilën vdekja mund të vendos vullën e saj. Në pamundësi për të përshkruar çdo minutë të burgut, ai rikthehej nga kujtesa e tij ngjarjet më të rëndësishme, më domethënëse, më të forta, ato që kanë mbetur në ndërgjegje si gjurmë të pashlyeshme, të dhimbshme. Tmer. Nga jashtë dukshe si varë gjatë. Mirë po, kur futi brenda e shoj, ishte ngritur dy dyer me shkallë betoni. Ti të qatet, ti qatet, ti që policit, përveshu lërët. Me plaqa, darlini 5-6 metër lërë një tjetit. Vre ka tha njeri, asla nuk ka. Ate të rgonë shumë të meshën, po. Unë nuk sa jetova, në Burel, të rëto vite, nuk e pash përdorte fyrja po dru. Jo. Ata e të regojnë të latash. Edhe Ashi Pipa ka bërë dy filma, si që ka thënë, për te. Një perja e ekurt dhe Kjeshiza. A ju ka qenë të merë, këshu ishte i latash. E ta sytë shtremër.
po unë nuk pash, nuk di në njëri. Dhe ka tha, pashu në murë, burë e lhune zdele. Gervat 50 pon me bojt kuqe. Na izoluan një muaj. Masi muaj, na shpërndan për dhoma. E në parë bam, në dhoma numër 7. Me dhe dozo. Në fillim atje ishe ku vajta unë këdera. Pash, lepitka. Edhe nga to sandale vjeta, si këni arrit juve sandale. Goma makinash, me një ripsipër, paterisa, shkopi, të vega ti. E në qenë njërës sakatuar, njërës kusho, pasaj edhe të shokt, në për, pasaj duan në aroset tërë, vendosme në tri të rrimë në vete, me krye Ademi, Adem Alshi, a i qej pari të rrimë vete ta. I tha dhorit se të parit, pasaj mua më than të dy, dakor, t'ju themi, do rrimë vete. Trit, si të rrimë e këta të smur, të ashu, e protestuam, nesë, në bashkuar. Ter të rrimë vete, nja 30 sa të rri, në dhoma nëmër 7. Nga torturat, edhe sot e kësa dite, deke nuk e kam, o drurin, po këto ndrydhjet, thyrjet, e gishtave, i kam thyru, të dy gishtat e kemës, brinje, kolon, janë, e umbet një rive, zdi se që bend, di se që thot, edhe të pronë vetër, kotë se koti, i kam frikë, vetëm nga turpi. Përveç torturave fizike dhe psikologjike që përjetoni në këtë burg, keqtrajtimi tyre vazhdonte dhe me racionimin e ushqimit, pasi ushqimi që u jepej ishte i pamjaftueshëm dhe shumë larg sasisë së kalorive që duhet të marrë organizmi për të jetuar. Këtë torturë urie dhe etje, urimi e tregon me frikën se do të duket i pabesueshëm, pasi faktet që ai sjell ka përcej ndukshëm imagjinatën e njeriu të sotëm. Ushqimi 300 gram bukë. Po kur ai bukë bugruri, ne jepin 600, me i fjallë 7-8 muaj, ne jepin 90 gram patate, dhe jo, dhe qo se janë, them, po të tërgojmë, dofta jo i pjekur, po jo, jam i pjekur shumë, i vedishëm, po shtëbej, se janë pabesushme, janë të vërtete, po janë pabesushme këtë. Ne jepin patate, 90 gram, se që patate ishin, leqës sa ishin ato, ishin betuina, po ithin bazite në orën 4, ku mbyllë që purgu, i futin kazan, e na jepin më të nesme në orën 4. Ashen edhe patate. Ne jepin 300 buk misit të barët, i njomë i papjekur. Se si i ronin nuk e dihun, është e pabesushme. Kush dole ta besoj. Kishin kaluar 17 vitet e para të dënimit në terror dhe izolim të plot, por duket se Urim Elezi ishte i shtrënguar të ishte në kurizën e tij një makth të gjatë robërie, ku dita e lirisë do i rikthente tek i njëjti ferr, as gjë të re nga fronti i Skëterës. Kjo që Urimit i u pre në mes ëndra për të shkëputur nga bota e rësirës, për të kthyer përsëri në izolimin e mirë të qelisë së burgut të Burelit, atje ku e priste një ballafaqim i dytë, një tjetër kalvar vuajtjesh. Po unë u ridënova personalisht nga Gjegji Stefa. Po të gjenjej, regulatori gjithësis të veproj. Thërë ishte tërë që bendë. Që unë s'kam parë njeri ka që kam parë, lojë për ati, Gjahil, po ka që një randë si kjo. U dënova nga Gjergji, nuk dua akmarje, po dua të dalë e vërteta, i mos edhe në Zotë i akmarje, s'kam fitimun më.
po ku të vin, a këmaru qupat e mija, dhëndurët, fëmijit, po ata zdo a këmere, po nuk të vrasim jetë jeti, nuk doa mërë vrasin, nuk doa tortura. Mirë po, u dënova, familia më prise të vija, se ardi vëllaj, bilbilit, më datë 16 shkurt, te 10, dhe më 4 mars lirosha. Edhe i thasht të mos vinte me, nese. Vetë një ditë në fundë, një ditë për para. Edhe, mi po dënova. Më nëntëm, a ditë, më 16 shkurt, ishe mbledhur e të usie Ministrisë Punë e Brendshme. Ajo lartë, se i mbaj mend të i kanë të fiksuar akte. Unë vetë a kemi vëllanë, e të usie Ministrisë Punë e Brendshme, ishe mbledhur të shqyton dhe dosjen time, se kësha kryer atjasere propagandë brenda në burkë. Si pas gjegjit stefës, edhe Gavrosh Andonit. Këto janë atje në dosje. Rikëthimi në Burel do të shënjon të përjetësisht jetën e Urime Lezit. Ky burgimit mërshëm i atheu shpresat, ja shteroj forcat duke u shqyer akoma dhe më shumë dëshpërimin e urejtjen për skëterën komuniste. Urimi ishtë një nga ta njerëzit që nuk ju nështrua kur diktaturës. A i tentoj me shdo form t'i kundërvije i padresis që i bëj. Kështu që në një prej këtyre ditëve të eshme, në datën 5 dhjetor 1981, i nxitur prej provokimeve të shumta, a i vendos t'i shkruaj një letër Enver Hoxhës. Këtë e shu, këtë e në shu, e vërtet. Rubin e ta me që e këtë njënë, pa mësë fundi, si përfundi, si përfundi, ti je bino seks, më falë. I se murë me nëri persekutimi, për bindë shqipa gjurë. E oda 5 dhjetor, ora 4 në bazite. Letër, në postë zyrtare. Në 8 dhjetor, 81, ora 9, mas ju bë apeli, 7:30, 7:00, u bë më para ditë më duket, të tërbuar. 5-6 policë, që ishë nga do njërë ati, në apeli. Shiko njërë, po të pari, më panë mua, këtë i oranë sy të tërve. Në vitin 1986, doli një lloj amnistie e cila lironte të gjithë njerëzit e sëmur nga burgu. I vetmi që nuk përfitoi nga kjo amnisti, do të ishte Urimi, për të cilin regjimi kishte ruajtur një tjetër ndëshkim. E transferoi në Shën Vasil Sarand, ku edhe atje do të provonte të merrin e birucave deri më 10 shkurt 1989, i cili lirohet së bashku me gjithë dëmet e pashlyeshme që i kishte bërë komunizmi për 26 vite me radhë. Të shtypja me madhe me beri, apja e dosjes nga ishë burgosur i bashkuisit tem, Dalip Zhaboli, ishë general, kure pashem në ti nga tërë ure a ipët, me beri për shtypje shumë, kjo, se të burgosur i bashkuisit si unë, a generalë unë oficer kam qenë, me beri për shtypje shumë, kjo general, ra burg, nuk e di, kurse nga ofset e sigurimit, bi Gjergjë Stefën nuk ka ofset e sigurimi më të keqë. Më katim i madhë që ju bëjë këti populli, vrasje dytë e sklavrimi dytë, ju bëjë mos hapja e dosjeve dhe mos dënimi i krimet komunizmi. Jo dënojë moralisht, këshu fizikisht, me sekuestrime, me rafje, me tortura, me pushkatime, me internime, në asë mënyrë, unë përvetime, jo. Jo, jo. Po, ta di populli, ta di fëmije vetë, kë baba, apo kë nën, apo kë ka pasu, kaqë. Se dhe sot, se do përsëritet. Urimi, sot është 10 vjeç. Jeton në qytetin e Korçës dhe gëzon familjen e tij të madhe me bashkëshorten Vjollcën, heroinën e heroinave, vajzat Uriolsa dhe Jona, së bashku me Nipat dhe Mbesat, të cilët i konsideron si një bekim që Zoti i ka dhënë për t'i shpëtuar botës e errësirës, atje ku sytë e tij dëshirojnë ashtu si shpirti dritën.
Thank you.